Faleminderit Dejash, kënë i sitë jem sot në këtë konferencë shtypi, edhe me kolegën e re në kryesinë e Partisë Lirisë, zonjën Jasmina Memeli, dhe njëkohësisht të bëjë sot edhe prezantimin e saj si zëdhënëse e presidentit Partisë Lirisë për mediat dhe këshilltare për mediat. Zonja Jasmina Memeli është gazetare e cila e ka ushtruar këtë profesion për gati 12 vite dhe besoj se ka të gjithë eksperiencën e dur për të paraqitur qëndrimet e Partisë Lirisë, sidomos të presidentit të Partisë Lirisë në raport me mediat dhe në raport me gjithë kolegët dhe kolegët gazetare, duke falenderuar që pranoi të jetë zëdhënësja e presidentit Partisë Lirisë, po e jap fjalën edhe zonjës Jasmina për një prezantim. Faleminderit. Përshëndetje, i nderuar zot Ilir Meta, presidenti Partisë Lirisë, duke ju falenderuar për vlerësimin dhe besimin që më dhatë për të qenë zëdhënëse e presidentit Partisë Lirisë, uroj një bashkëpunim sa më të mirë, më të gjatë, me qëllimin kryesor për të bërë Partinë e Lirisë forcë të parë politike dhe alternativë për vendin dhe shqiptarët, me qëllim realizimin me sukses të 5 prioriteteve tona për një Shqipëri me 4 milion shqiptar plus. Unë ju falenderoj për sëri, për çfarë do lloj gjëje jam e hapur, absolutisht për çdo pyetje që do bëhet, bashkëpunimi do jetë maksimal për të arritur me sukses qëllimin tonë. Faleminderit edhe njëherë zonja Jasmina, dhe atyre doja të përqendrohesha në temën që kemi përzgjedhur për sot, e cila po bëhet një shqetësim gjithnjë e më i madh, pikërisht për faktet e pastrimit parave të pista, sidomos në Tiranë, që u lurasin përpara syve të gjithë shqiptarëve, por edhe që kanë pushtuar edhe të gjithë mediat ndërkombëtare prestigjioze. Sepse ndërtimi pa kriter dhe i shfrenuar i kullave dhe i pallateve nga qendra në periferi, i mbi 52.000 apartamenteve të shitura, por të pabanuara nga askush, ndërkohë që çmimet për metër katror vazhdojnë të çmëndohen dhe qirat janë të papërballueshme. Njëkohësisht edhe rrëzimi për tokë i kursit të këmbimit të euros, të gjitha këto janë prova shumë të qarta të këti aktiviteti kriminal të përmasave të jashtëzakonshme. Në kryeqytetin e vendit më të varfër të Evropës, të pensioneve më të ulta të Ballkanit, të rrogave më të ulta të Ballkanit, kostoja e jetesës është bërë e papërballueshme dhe një familje të re i duhet mbi 70 vite për të blerë një apartament. Kur shqiptarët nuk kanë mundësi të blejnë një shtëpi në Tiranë, atëherë si shpjegohet ky bum ndërtimesh dhe këto çmime stratosferike? Zhndërimi i Tiranës në një lavatrice gjigande të pastrimit parave po ndodh para syve tanë, po tërheq vëmendjen e mediave kryesore botërore, si Rai 3, Bild dhe së fundmi edhe të prestigjiozës britanike The Times. Zgjidhja e vetme e kësaj situate kriminale është që ligji të veprojë me ashpërsi dhe në kohë për të ndëshkuar këtë proces shkatërrimtar të ekonomisë, të biznesit të ndershëm që mbyllet dhe që po falimenton për shkak të pastrimit të parave në Tiranë. Kur të gjithë flasin për këtë fenomen shkatërrimtar për ekonominë e vendit, SPAK-u e vetme strukturë e ngritur posaçërisht për të luftuar krimin organizuar dhe pastrimin masiv të parave hesht. Kullat në mes të Tiranës që pastrojnë para ditë dhe natë i shohin gazetarët deri nga Londra, ndërsa SPAK vetëm disa qindra metra larg nuk i sheh dhe nuk lëviz gishtin. SPAK është sot struktura më perfekte për të mos luftuar pastrimin e parave dhe mos ndëshkuar kriminalizimin e shtetit dhe të ekonomisë nga parat e narkotrafikut. Nga SPAK nuk ka asnjë hetim proaktiv. Megjithëse opozita dhe mediat kanë bërë publike fakte të rënda,
por asnjë pastrues parash nuk është ndaluar e jo më të jetë dënuar. E kundërta ka ndodhur me mosveprime të qëllimshme dhe blokime hetimesh, duke i krijuar pastrimit të parave një ambient perfekt për të vepruar të pandëshkuar dhe të paprekur. Veprimet propagandistike dhe me regji të spakut, që merret me arka sardelesh apo shpikje ngjarjesh mediatike, si dhe goditja e opozitës me regjin e rilindjes dhe në funksion të agendave politike elektorale të Edi Ramës, e kanë zhdruar spakun në ndrejtimin e Dumanit në një parti politike të jashtëligjshme prokurorësh, alat dhe ortak të Edi Ramës. Ndaj spak nuk she as kullat mes Tiranës, as aferat e tjera të tmeshme, korruptive dhe kriminale të qeverisë, të Edi Ramës dhe të Erjon Velijajt. Ndaj mbyll syt kur vijojnë pagesat për inceneratorët fantazm, apo kur rilindja u hap udhën projekteve kriminale, si ndërtimi i termocentralit në Roskovec, ku varen për të shëmbur atë duhet ta kishte marrë i pari spaku, fill pasi banorët e mrekullueshëm të njës prej zonave më të begata dhe më pjellore të Shqipërisë, ku fermerët kanë investuar sakrificat e 30 viteve të jetës së tyre dhe të punës së tyre në emigracion dhe në vend, po shkatrohen dhe helmohen në mënyrë të qëllimshme. Varfrimi i shqiptarve dhe përqendrimi i gjithë ekonomisë rreth oligarkisë së Edi Ramës mbetet i vetmi qëllim dhe projekt i qeverisë. Përqendrimi i ekonomisë vetëm tek ndërtimi dhe narkokullat dhe ikosisht favorizimi i oligarkisë zhvatëse kanë thelluar papunësinë, mjerimin dhe përjashtimin social, kanë mbyllur qindra mijëra vende pune, duke dëmtuar rënd biznesin e ndeshëm, turizmin, bujqësinë e blegtorinë dhe dëmtuar rënd mirëqenien e familjeve të thjeshta shqiptare. 5 prioritetet e Partisë Lirisë për 4 milion shqiptar plus jo vetëm i japin fund dramës së shpopullimit, por edhe shpërblejnë punën, njerëz të punës dhe meritokracinë, mbështetin prodhimin vendas, garantojnë zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe e zhndrojnë Shqipërinë nga një grop i importi në një fuqi eksportuese në rajonin tonë. Faleminderit. Zoti Meta, ju dje në Roskovec, morët varen dhe thanë se duhen marrë edhe armët dhe kalashi. Pse po i rikthehet presidenti Partisë Lirisë Ilir Meta dhe njëherë retorikës kur ishte presidenti Republikës që bënte thirrje për të marrë lopatët dhe sfurqet? Sepse ka rënë shteti. Sepse mafia ka kapur shtetin. Sepse banorët e Roskovecit prekosh kanë qenë vetëm të përjashtuar nga procesi i dëgjimit dhe i konsultimit, po kanë qenë dhe janë vazhdimisht në një presion të jashtëzakonshëm, intimidues nga forcat e narkoshtetit, nga kryebashkiakja që të gjithë e dinë se si ka kërcënuar dhe si kërcënon banorët duarart të Roskovecit, me qëllim që të bëhet një tec i cili jo vetëm do të helmoj e shkatroj atë zonë aq të begat që me të drejtë Edi Rama kur u kërkoi votat e ka quajtur Toskana e Shqipërisë, po ikosisht ndërtohet një tec i cili do të eksportoj energji në Greqi. Përse kjo kompani greke nuk investon në Greqi, por do të investoj pikërisht në Kurjan, në Roskovec, në një zonë te përpjellore, te për të begat, ku janë ndërtuar qindra hektar sera dhe biznese agrobujësore, ku janë ndërtuar trato shtëpi të mrekullueshme me kursimet e emigrantëve nga bashkia e Roskovecit. Pra, është dhuna që përdor shteti për t'i larguar, për t'i zbuar nga vendi i tyre, e cila meriton një përgjigje të organizuar dhe heroike nga ta banor për të mbrojtur tokën e tyre, për të mbrojtur investimet e tyre, për të mbrojtur të ardhmen e fëmijëve të tyre, në mënyrë që edhe ata banorë që jetojnë atje të mos largohen dhe ta shkretojnë përfundimisht një nga zonat më pjellore dhe më të begata
të Shqipërisë, siç e keni parë edhe ju vetë. Zgjidhjet e ardhshme po afrojnë edhe si do të çfarë do të bëjë opozita për të mbrojtur votën në një kohë që jeni shprehur se nuk keni besim as te SPAK-u, dhe ai besoni një strukturë të ngritur të paralajmëruar nga zoti Dumani për mbrojtjen e votës në zgjidhjet e ardhshme. Faleminderit. Absolutisht, nuk mund të besojmë asnjë strukturë të tillë sepse struktura të tilla kanë qenë aty që përpara zgjedhjeve të vitit 2021. Dhe asnjë gjë të tillë nuk ka ndodhur. Unë në cilësinë e presidentit të Republikës kam bërë vetë shumë denoncime që i kam çuar drejt për drejt në SPAK. Dhe nuk është bërë asnjë lëvizje. Ju e dini që Partia Demokratike për ngjarjet tragjike që ndodhën në Elbasan kishte bërë gjithashtu denoncimin e saj për zyrtarët e lartë të rilindjes dhe të shtetit që po përfshiheshin në blerje votash dhe në ushtrim dhune për tjetërsim rezultati, dhe SPAK-u e qoj dosjen në Elbasan, ndërko që KLP-ja dhe vetë SPAK-u dhe të gjithë ishin paralajmëruar se prokuroria Elbasanit ishte në konflikt interesi, sepse vëllai i prokurorit të Elbasanit kandidonte për deputet të Partisë Socialiste. Dhe nga ky mosveprim, ndodhi ajo që nuk duhet ndodhte. Ndodhi një konflikt i përgjakshëm, një qytetar humbi jetën, një qytetar tjetër ndodhet në burg për shkak të këtij konflikti, zgjedhjet u tronditën, besimi te to u trondit, dhe gjitha këto ishin në interesin e Edi Ramës, siç ishte ngjarja e dhunshme dhe e përgjakshme që ndodhi në Kavaj, dhe shumë ngjarje të tjera që ndodhen në të gjithë Shqipërinë. Ju e dini shumë mirë që dosja 184 ishte atje, po dosja 184 që tronditi edhe Europën dhe që u vendos si një kusht për të hetuar dhe nga vetë Parlamenti Europian me një rezolut të posaçme, u çua në dibër në mënyrë që të mbyllej. Dhe bashkë me të, të gjithë ata të cilit ishin atje, të shkonin më nalt edhe më nalt shkonin për detyra. Kështu që është pa mundur të kjetë besim të një struktur që edhe kur vepron, vepron me regji dhe vepron pas zgjedhjeve, pas Edi Rama i vjet zgjedhjeve. Vepron për denoncimet që bëhen për incineratorët 3-4 muaj para zgjedhjeve me fakte konkrete, pasi me lekte incineratorëve blihen zgjedhjet. Vepron edhe në rast në zgjedhje lokale si që është rasti i Metamorfozës, që është një denoncim i ardhur nga shërbimet partnere dhe vendet partnere, vepron pasi blihen zgjedhjet në Shkodër, në Lezhë edhe në të gjithë Shqipërinë. Mirë, atëre, ju falenderojmë shumë, falenderoj dhe Dean, falenderoj dhe Jasminën, edhe ekipi yni komunikimit me publikun, rritet çdo ditë dhe në këtë mënyrë jam i sigurt se edhe transparenca e marrëdhënieve tona do të jetë e pakufishme. Faleminderit.